Prozhka, për përfunduar në zjarrin e xhenemit, prej fjalëve, prej veprave, apo prej sjelljeve. Allahut i lutëm, duke thënë, o Zoti i gjithësisë, na forconi më anë besimin, se s'ka të shëtë gjemë rëndë që të përgjirë në besimin i ti, o Allahut, o Zoti i gjithësisë, na e lutëm për mirësot në të botës tjetër, se s'ka të shëtë nga momentin, në moment në mund të kalëm për këtë botë, botë tjetër, o Allahut, o Zoti i gjithësisë, në e rëmbot mund të kësaj bote, se ne këtu po jetojmë, o Allah o Zot, bëj e në tonë të shkak për së dhe të bashkohë të sebabët dhe të mirë, o Allah o Zot, bëj e në tonë të shkak për së dhe që më të në nërbitin njërë që mund gjuna dhe në kapë. I lutën Zot, që të zilatë, që të jemi të gjithë, pa përjashtim, për aty në njëzë për cilët Muhammedi sallallahu aleyhi sallam ka thënë, sa herë që një grup njerëzish ulën në një shtëpi për shtëpive të Zotit, për të lexuar librin e Zotit ose për të përmendur Allahun, mëshira e Allahut do të derdhet mbi ta. Allahu na mëshiroft. Do të përjetojnë qetësi shpirtërore, Zoti na qetësoj zemrat dhe shpirtrat. Do të rrethohen nga melajket, lutë Allahun që bashkë me ne të jenë prezente dhe melajket e Zotit. Allahu do t'i përmend atij ku është ai. Lutë Zotin që të jemi ne për këtyn njerëzve, që Zoti i përmend atij ku është ai. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, e kur çohen këta njerëz nga këto tubime dhe takime, dikush nga qielli thërret, çohuni se Zoti ua ka fal gjunahet, gjithat këqijat që keni pas ua ka kthyn se vape. Lut Zotin që të jemi ne gjithë pa përjashtim për këtyn njerëzve. Prej lutjeve që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i drejtonte Zotit dhe krijuesit të tij, thoshte: Allahumma ati nufusena taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. O Allah, o Zoti im, na dhuro devotshmërinë e duhur, na i pastro dhe dlirëso shpirtrat, se ti o Zot e ke në dorë këtë gjë. Pejgamberi i Zotit i lutej Zotit për dy gjëra. I lutej Zotit që Zotit i ashtonte devotshmërinë, pra përkushtimin ndaj Zotit, dhe njëkohësisht me të Zotit i jepte dëlirësinë e shpirtit, pastërtinë e zemrës. Që do të thotë se janë dy gjëra që ecin bashkë. Sa më përkushtuar të jetë njeriu dhe i devotshëm ndaj Zotit të tij, aq më shumë dëlirësohet dhe pastrohet. Dhe sa më larg përkushtimit dhe devocionit, aq më shumë edhe errësohet. Për këtë arsye dhe i madhi Zot Xhelal Xhelaluhu në Kur'anin famullar, kur flet për këtë proces, procesin e pastrimit të shpirtit, ka ndaluar që njerëzit të jenë ata të cilët e trajtojnë këtë çështje si të mbaruar. Për këtë arsye nuk lejohet në Islam që dikush thotë unë jam mashallah, unë e kam imanin tull, ose blok betoni, ose gur mali. S'lejo. Pse? Sepse kjo është punë e Zotit. Për këtë arsye, njerëzit që nuk e kam konceptin e duhur mbi fen dhe besimin, qëfar thonë? A, une, si e kam zemën une. Ta dishti që e kam zemën, po e duhe Zotit më forë që ti. Po ju falin një kotë me që shkonë në gjemi. Dhe sa e duhe Zotit në. Pse se nuk i ka konceptet e pastrimit shpirtit, lirësimit shpirtit, dhe se kjo faktikisht është një procedur ekskluzive e Zotit gjithësis. A ka njëri më të mirë dhe më të pastër dhe më të devotshëm se sa Muhamedi sallallahu alajhi wasallam? Ska. Megjithatë ai lutej Zotit t'i japi devotshmërinë e duhur dhe t'i japi lirësinë dhe pastrimin e shpirtit. Për këtë arsye dhe Zoti tha në Kur'an: Wa la tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Mos u lavdroni, mos u shfaqni si të pastër dhe të lirë, sepse Zoti faktikisht e din se kush është i lirë dhe i pastër. Mos u lavdroni, mos u mbani, se Zoti e di se më të vërtet kush është i devotshëm. Dhe pikërisht vinë këto mësime, mësimet e ditës diel, në tezkijetun nefs, në dëlirësimin dhe pastrimin e shpirtit.
Normalisht feja jonë ka kërkuar prej besimtarit që të jetë mirë në raportet e tij me Zotin, me Krijuesin, dhe të jetë mirë në raportet e tij me krijesat. Dhe kjo lloj mirësie në raportet me Zotin dhe në raportet me krijesat duhet i dhurojë besimtarit në vetveten e tij dhe në shpirtin e tij pastërtinë dhe lirësinë e shpirtit. Jemi pikërisht sot duke trajtuar një temë ose si një nën temë të kësaj teme që ka të bëjë me veprat e mira në përgjithësi dhe si ndikojnë veprat e mira dhe pse ndikojnë veprat e mira në pastrimin dhe lirësimin e shpirtit. Normalisht ne kemi trajtuar namazin se si ndikon, kemi trajtuar agjërimin se si ndikon, kemi trajtuar haxhin se si ndikon, kemi trajtuar Kur'anin dhe leximin e Kur'anit se si ndikon dhe kemi trajtuar kështu me radhë një sër adhurimesh se si ndikojnë këto adhurime në pastrim dhe dëlirësim. Sot do të flasim për një temë më të gjerë. Veprat e mira si ndikojnë në përgjithësi. Dhe përpara se ta trajtojmë këtë temë ne duhet të flasim duhet bëjmë një parathënie të shkurtër që ka të bëjë pse veprat e mira në Islam. A nuk do të ishte mjaftueshme që njëu thotë orë unë jam besimtar, besoj Zotin dhe kaq? Pse veprat e mira? Të japim një përgjigje pse veprat e mira dhe pastaj të futemi në temën tonë që është si ndikojnë veprat e mira dhe pse ndikojnë? Si ka mundësi që ndikojnë? Atëherë le të japim përgjigjen e parë duke thënë se njeriu nuk mund të quhet besimtar. Akoma nuk e ka arrit besimin, nëse nuk ka dhe veprën e mirë si një pjesë përbërëse të domosdoshme të quajturit besim. Pra kur flasim për besimin, unë besoj, ti beson. Besimi si koncept ç'është? Ç'është besimi në Zot? Ç'është ti jesh musliman? Mos vallësh një fjalë që njeriu e thot. Atë ku do të ishte dallimi mes njerëzve që falën dhe atyre që nuk falën? Mes atyre që i përkushtohen Zotit dhe atyre që nuk i përkushtohen Zotit, nëse besimi do të ishte diçka e paperceptueshme. Nëse besimi do të ishte diçka që njerëzit e thonë, po nuk ka asë një loj peshorje dhe asë një loj përkufizimi, asë një loj përmbajtje. Ku do të daloheshin besimtarët e përkushtuar nga besimtarët jo të përkushtuar dhe nga pretenduesit e besimit? A ka mundësi që Islami, kjo fe që fletë për besimin, mos të ketë sjellë një përkufizim mbi besimin? Dhe në momentin që ne shkojmë deri tek përkufizimi i besimit, çfarë thotë përkufizimi i besimit? Thot besim do të thot të besosh me zemër, okay. Këtë e thon gjithë, edhe ai që rruga thot unë besoj Zotin. Apo jo. Të besosh me zemër, nuk e fjalët besosh me zemër. Çdo të thot edhe kjo. Pra ti je i bindur dhe i sigurt. Dhe i qet në çdo lajm që ka ardhur nga Zoti ose i dërguari i Tij sallallahu alaihi wasallam. Pa pikën e mëdyshjes, pa pikën e dyshimit, pa pikën e pikpytjes dhe pikçuditses. I sigurt dhe i bindur, me një siguri dhe bindje të atill që e bën zemrën e njëri të qetë dhe të ftohtë. Që do të thotë? Për çdo lloj situatës që ti njoftohesh për diçka që ka thënë Zoti së dërguari i ti, zemra nuk të nditet. A tjetë kjo, si ka mësi po. Tek zemra e besimtarit nuk ka gjëra të tilla. I tha Zoti se ka jetë në varë. Tunde gjë këtu, ka dyshim problem, s'ka. Do të thotë se jenë rregull. Ky është besim. Dhe në momentin që ti thua, po si ka jetë në varë po. Përse kina hapë filonin, varën e filonit, aty gjetën vetëm kocka, s'pam aty në zjarë që ndizej, as nuk pam aty në një kopësht që po mrekullohej këj njëri e po begatohej. Si ka mu si paska, që do të thotë kjo punë? Atër do të thotë se ti nuk je besimtar. Dhe i sa tjetë 100% i sigurt dhe i bindur, me një siguri dhe bindje cila ty tjep qetësin dhe ftohtësin. Që do të thotë fjara ftohtësi? Nxehtësia vjen prej kujt? Nxehtësia vjen atëherë kur njëri nuk është i qetë.
Kur të shanë dikush, që ndodhë me ty? Që ndodhë? Skuqesh. Kur vjesh në siklet për para një situatë, që ndodhë me ty? Skuqesh. Do të thotë ndodhë një procedurë në dzehje. Apo jo? Çështjet e besimit nuk të bëjnë të ndihesh keq. Pse? Sepse ti je i qetë dhe i sigurt. Pse? Se Zoti, cili është krijuesi, ka lajmëruar. A ky është besimi? Atëherë besimi i sigurt dhe bindja e sigurt, e cila nuk lën vend për as pak më dyshje dhe iluzion, as pik çuditse, as pik pyetje për çdo lajm të sjell nga Zoti dhe i dërguari i Tij sallallahu alaihi wasallam. D. Të deklarosh me gojë se je musliman. Që thush shahadetin, pra eshhedu en la ilaha illallah wa eshhedu en Muhammeden abduhu wa rasuluh. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, Zotit të vetëm të vërtet. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu wasalam ishte robi Zotit dhe i dërguar i Tij. Kam mbaruar me kaq? Jo. Dhe të veprosh në sajtë të normave të besimit. Pra do me thonë, nuk mund quesh besimtar, por nuk pat edhe veprat. Pra nëse dikush ka zemrën, është i qetë, është i sigurt, s'ka pik dëshimi dhe më dyshje pra atë që ka sjellë Zotit dhe i dërgumi i Tij. Orë, me ekstremin e lajmit që a i merë vesht, thot e kom besu dhe pik, s'ka pik dëshimi. Për çdo gjë, që ka të bëjë me femrën, që ka të bëjë me burrin, që ka të bëjë me haramet, që ka thonë Zoti, ai është thotë e kam. Dhe ka thonë shahadetin. Dhe vdiq pa bërë asnjë vepër të mirë gjithë jetën. Ndërkohë që e kishte mundësi me bë veprat e mira, nuk është se këtë punë ky e beson shtratin e vdekjes, e s'kishte mundësi me punu. Nuk është se ky njeri e tha këtë fjalë ndërkohë që ishte i paralizuar dhe s'kishte mundësi me bë vepra të mira. Pa e tha në një kohë kur kishte mundësi të punonte dhe s'punoi qëllimisht. Themi ky akoma nuk është besimtar. Ky akoma nuk është besimtar derisa të bëj vepër të mirë. Po çfarë vepër të mirë? Një vepër të mirë që e dallon atë si musliman. Namaz, agjërim, zekat, haxh, lufta e shenjtë. Pa në këto gjë njëri dallohet ose përndryshe. Me çfarë dallohet njeriu? Busjeshjen e kanë gjithë, pavarësisht është pjesë e Islamit. Respekti ndaj prindërve, gjithë e pretendojnë dhe e bëjnë edhe e thonë. Kujdesi ndaj jetimit edhe qafirat, ka shoqata mosbesimtarësh, ateistësh që mbrojnë jetimin, kujdesin për jetimin dhe të drejtat e jetimit. Çfarë po të dallon ty? Ama namaz, ke parë ndonjë ateist falë namaz? Ke parë ndonjë ateist që ta xhiroj Amazon 30 ditë? Ke parë ndonjë qafir që të shkojnë haxh me bo haxhin? Ke partin e qafir që t'ja bezeqatën 2.5% pasuris, është vepër dalluse e kujt e islamit dhe muslimanëve. Pra, vepra e mirë është domosdoshmëri për të qujt, orë për të qenë njëherë musliman. Për të qenë besimtar është domosdoshmëri. Nuk është komoditet, asë nuk është fakultative vepra e mirë në islam. Është e detyrueshme. Do më uqyjtë musliman, duhet plotësojsh tre kritere. 1, 2, 3. I plotësove, tani e besimtar. Hajde, bojëm. Trajtoj si besimtar dhe më trajtoj si besimtar. Obligohem ndaj teje me të gjitha obligimet që kam ndaj besimtarit dhe gëzon ndaj meje të gjitha të drejtat që gëzon çdo besimtar ndaj meje, mashkull qoftë ose femër. Pra vepra e mirë, për para se të futemi në temën tonë, tema jonë kush është, si ndikojnë veprat e mira në pastrimin dhe të lirësimin e shpirtit. Për para se më fut në temë, themi, veprat e mira janë domosdoshmëri. Duan pa tjetër që me realizuar çfarë, me realizu besimin. Dhe pastaj gjëja tjetër, nëse një njëri jo vlezër e ka besimin, ka që sigurt, është ka që i bindur, e tjere tjere ato siguria e zemrës dhe bindja e zemrës, a ka mundësi që një njëri ta ketë një bindje ka që të plotë, për çdo gjë që ka thonë Zoti dhe i dërguar, dhe mos bëj vepër të mirë. Ka mundësi s'ndodh. Nuk ndodh. Pra tjetër ky njeri ka qenë i sigurt se Zoti ka thonë falni namazin,
Se pejgamberi sa më ka thonë falë namazin, se pejgamberi sa më ka lënë amanetin e jetës ti, tu dhonë shpirt, ka thonë namazin, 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 dhe ka thonë shpirt. Pa një që i beson këto gjëra me atë besimin e patundur dhe të sigurt, a ka mundësi që kur vi koha namazit mos falet? Ska mundësi. Për këta arsye të kanë thonë, për këta arsye të dietarët, jo më kotë kanë bërë kusht të domosdoshëm në besim veprën e mirë, se kanë thonë është e pamundur ai që ka të parën, pra besimin e patundur dhe sigurinë e patundur, mos të ketë dhe veprën e mirë. Pastaj çdo njeri përpara se të futet në fe, përpara se të bëhet musliman, njihet me kriteret, me kushtet, dhe pastaj vendos, do ta thotë shahadet apo s'do thotë. Për kjo njëri njihet. Ne nuk jemi që njerëzit bëhen musliman pa e ditë se çfarë po thonë, as nuk jemi që njerëzit ju imponohet feja pa e ditë se çfarë gëzojnë të drejta dhe çfarë të drejtash dhe me çfarë të drejtash ose kush janë të drejtat me cilat obligohen ndaj tjerëve dhe ndaj Zotit Xhelle Xhelalu. Atëherë kjo është rëndësia e veprës mirë, se është domosdoshmëri dhe kushti domosdoshëm për të qenë musliman. Dhe kjo çështje, unë kam thënë ndoshta edhe në mësime të tjera, kjo çështje është një çështje për të cilën nuk ka debat mes dietarëve të Islamit. Nga koha e pejgamberit sasem, sahabeve, tabiinve, deri më sot, 15 shekuj, kjo është një çështje e cila nuk lejohet të debatohet. Kush ka debatuar në këtë çështje, duke diskutuar se është apo nuk është, ka kaluar në ekstrem. Dhe dihet kush janë dy grupet e ekstremit në këtë pikë. Murjiat, ata që thonë që dëgjoj po pati besimin dhe po paton shahadetin, ka mundësi të quhet besimtar, dhe këto quhen murjia. Dhe këto ndahen dy grupe, murjiatul fuqaha edhe murjia. Murjiat e fikut që detyrojnë faljen e urdhëresat dhe detyroheshin largimin nga haramet, por nuk e kishin bërë kusht të domosdoshëm besim, dhe murxhiet si grupi humbur, ata cilët thanë se është e nevojshme fare, po patë besimin zemër janë rregull. Dhe grupi tjetër që kaluan në ekstremin tjetër ishin havarixhët, të cilët obligoheshin çdo vepër të mirë për të qenë musliman. Kështu që nëse një nuk bënte një vepër të mirë, sipas atyre dilte prej feje. Nëse bënte një haram, dilte prej feje, sepse sipas atyre besimi ishte një tërësi që nëse shkëputet diçka prej tij, bie gjithë besimi. Ky është gabim dhe devijim, ashtu siç edhe mendimi i parë është gabim dhe devijim, dhe ehli suneti, pra dietarët e ehli sunetit janë ata cilët kanë thënë, besimin në zemër shprehja me gojë dhe minimumi është bësh një prej veprave të cilat e dallojnë muslimanin si musliman prej veprave specifike të Islamit. Pas kësaj, atëherë ne po flasim për pas kësaj, për veprat e mira në përgjithësi, si ndikojnë. Veprat e mira nuk vinë o vlezën nga boshlliku. Veprat e mira nuk vinë kuturu. Veprat e mira gjithmonë, veprat e mira bërojnë ku? Nga zemra. Veprat e mira tregojnë se çfarë ka njeriu në zemër. Për këtë arsye, nëse ftofesh nga sunetet e namazit, kush e ka fajin thotë? Ka gripi? Apo ke probleme me zorrt? Jo vallaj, as gripi, as me zorrt, as koka s'ka problem. Problemi është ku? Tek zemra. Nëse ke probleme me namazin, farz, ku është problemi? Tek zemra. Nëse ke probleme me x adhurim, me x vepër të mirë, me y vepër të mirë, ku është problemi? Tek zemra. Sa më mirë të jetë zemra, me besim, kjo do të shfaqet ku? Në veprat e mira të njeriu. Për këtë arsye kanë thënë dietarët e Islamit, për besimin, yazidu bi taati wa yanqusu bil ma'siyah. Shtohet duke bërë vepra të mira, shtohet besimi. Ka një minimum dysheme. Si shtohet, sa më shumë të shtosh veprat e mira, aq më shumë shtohet. O jen kusu bil masje, dhe paksohet duke bërë gjunahe. Pashtë njësoj si një lojt depozite. Sa më shumë të investosh,
aq më shumë rritet. Kur tërheq, do thotë se bie niveli. Kështu është edhe puna e besimit. Kështu që veprat e mira janë të domosdoshme dhe të rëndësishme për besimin, sepse janë një tregues i besimit, përveç se ishin domosdoshmëri që folëm, po janë dhe një tregues i besimit. Fjala jon janë një tregues i besimit, çdo të thotë. Janë një tregues i besimit, do të thotë se njeriu, nëse do me ditë ku e ka imanin, sa e ka imanin? Imani tek ne muslimanët ka peshore, do me ditë sa peshore imani jot? Shifë vetën ta të gjatë ditës, qërë bon? Sa më shumë bësh, do të thotë sa më shumë rënon? Që tha i burri moqëm? Mos kujtoni, tha se Ebu Bekri, radiallahu anhu, u a ka kalu, me diçka tjetër vetëm se diçka e rënd kishte peshuar në zemrën e ti dhe e vërtetuam veprat e ti. Pra, mos kujtote se Ebu Bekri na e kaloi se ishte 1.74 e 7 mm se kishte qu 1.75. Shumë e vështirë me shku një ju 1.74.7. Njës dike o 1.74, 1.73, o 1.75, o 1.80, ose 1.60, 1.60. Mos kujto se Ebu Bekri, ja ka kalu i metit se ishte 1.74.7 mm, një gjatësi që se arrin do të një i. Së në ka kalu për këtë pike Ebu Bekri. Asë nuk në ka kalu se peshon të 37 kg gjys. Asë për këtë nuk në ka kalu. Asë nuk në ka kalu se i këshin rra flokët. Asë për këtë nuk në ka kalu. Ebu Bekri nga ka kalu vëtën për i gjo, diçka e rëndë kishë peshuar në zemrën e ti, dhe e vërtetonin vazhdimisht veprat e ti. T'jap një argument nga jetë e Ebu Bekrit. Një dit mas sabaut, jo mas jacije. Një dit mas sabaut, pejgamberi sa asem thot, kush prej jush ka vizitu një cmur, on, kush po përgjigjet? Ebu Bekri. Kush prej jush ka falë gjenazë sot, kush përgjigj? Ebu Bekri. Kush për jush sot është agjërushëm? Kush u përgjigj? Kush për jush sot ka dhonë sa dhe ka? Kush u përgjigj? Ebu Bekri. Ej! Këto pytje për të najbosh neve sot në dargët, masë jacije, masë të falet jacija, temi o vlezën, a dëmi pytje, mos të nge liatri, po vlezën, gjithë, gjamia plot, mashallah. Kush për jush ka dhonë sa dhe ka? Kush për jush ka fali gjenazë? Do të ngrihen duart ndoshta në një nga këto gjona. Shumë kush për jush ka dhënë sadaka, për shembull mund ngrihen 10 duar. Kush për jush ka falë xhenaze, mund ngrihen për shembull 7 duar. Kush për jush ka dhënë, kush për jush është ka qenë sot agjërushëm, po qelloj ditë ejte, mund ngrihet në dorë tek etu. Kush për jush e ka falë sot sabahun me xhamat, Allahu alem se sa duar ngrihen. Të gjitha këto, Ebu Bekri kur i kishte bo, e gjatë ditës, para se me një sabahu, e kupton të sa kapital të modhë kishte Ebu Bekri, mas i falë të sabahu, në selamu alaikum, rahmatullah, selamu alaikum, rahmatullah. Kjo është sekreti. Atëherë, veprat e mia janë treguar si kujt i besimin. Sa më shumë t'jen, aq më shumë tregon se ka besim. Dhe në momentin që ka besim shumë, që të vim të titullit i mësimit tonë, në momentin që ka besim shumë, që ndodhë me shpirtin dhe me zemrën? Dilirësohet dhe pastrohet, apo jo? Normalisht që dilirësohet dhe pastrohet. Dilirësohet dhe pastrohet. Se gjithë problemi aty, shko ka shko, ku këtë të këthejemi? Të këthejemi ke imani. Dhe kjo iman, thamë, nuk është diçka abstrakte që funksiononë. Thjesht në mendje, po është diçka konkrete, dhe konkretizimi i besimit të njëriut është tek veprat e tij, kështu që ata janë një domosdoshmëri për besimin dhe janë tregues i rëndësishëm i besimit të njëriut, sepse faktikisht këto vepra do të peshohen dhe këto vepra pastaj do të jenë sebeb që njëriut fitoj ato që i madhi Zot ka përgatitur për robët e tij në botën tjetër. Allahu Xhelalu Xhelaluhu në Kur'an, kur foli për të shpëtuarit,
Sa të shpëtuar prej njerëzve janë vetëm ata që plotësojnë 4 kritere. Na keni parasysh ajetin? Kush është ajeti? Ajeti 3 i surës së Lasr që imami sot e lexoi në namazin e akshamit. Illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Çfarë thot Zoti në këtë ajet? Të gjithë njerëzit pa përjashtim janë në humbje përveç atyre që besuan. 1. Bën veprat mira. 2. Sa më shumë të arrijë njeriu prej veprave të mira, do të thotë se aq ka arritur edhe prej mundësisë për të shpëtuar në këtë botë edhe në botën tjetër. Ai një që Zoti ka vendosur dhe volosur që do ta shpëtojë, nuk ka mundësi që të jetë ky njeri vetëm se i pastër dhe i dëlirë në shpirtin e tij. I shpëtuari nga Zoti është i dëlirë dhe është i pastër. Është i kthjellët, është i bardhë. Kështu që nëse duam fitojmë sa më shumë mundësinë e shpëtimit dhe fitimit, atëherë duhet të jemi tek ky grupim njerëzish, tek grupimi i njerëzve që bëjnë vepra të mira dhe jo thjesht bëjnë vepra të mira, po garojnë me njëri tjetrin në vepra të mira. Garojnë me njëri tjetrin me vepra të mira dhe çon ndërmend pak historinë e Abubekrit dhe Omerit, ku tentonte Omeri radhiyallahu ta'ala anhu t'ia kalonte për një punë të mirë Abubekrit, dhe gjithmonë e gjente se Abubekri ishte me milje larg Omerit radhiyallahu ta'ala anhu. Kan pas konguru, garojshin në vepra të mira. Konceptet tilla për botën sot janë çuditshme dhe thabitshme. Por se për shokët e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam dhe për njerëzit që kishte edukuar vet Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, nuk ishin konceptet të habitshme as çuditshme, po ishin konceptet të gjalla dhe të prekshme. Veprat e mira në gjuhën e zemrës do të thot pikat bardha të cilat vendosen në zemrën e njeriu. Për çdo punë të mirë që bën njeriu, atij vendoset një pikë bardhë, një dritë e bardhë në zemrën e tij. Që do të thotë, sa më shumë bëj punë të mira, aq më shumë shtohen kush? Pikat e bardha, jo pikat bardha, dritat, pikzat e dritës në zemrën e tij. Dhe sa më shumë të paksoj prej tyna, aq më shumë mungojnë. Për të arsye ka llamb 35 vat dhe ka llamb 350 vat. Dhe ka një tjetër që e kemi vënë aty jashtë 3500 vat. Ka krahasim mes tyre apo nuk ka krahasim? Të gjitha kanë emrin llamb, apo jo? Mirë, po jo, nuk është 35-ja si 350-ja dhe si 3500-ja. Nuk janë njësoj, apo jo? Kështu edhe drita e njeriu në zemrën e tij që vjen prej kujt? Prej punëve të tij të mira. Kështu sa më shumë shtoj njeriu punët e mira dhe veprat e mira, aq më shumë i shtohet drita në zemër. E nëse shtohet drita e njeriu në zemër, ky njeriu është i kthjellët në raportet me Zotin dhe me njerëzit apo është në ajër, i hutum në mjegull? Jo, është i kthjellët në raportet me Zotin dhe në raportet me njerëzit. Edhe nëse ka një problem ke zemra, disi ta kontrolloj, e kap më një herë problemin, gabimin, problemet e shpirtit, problemet e nefsit, ka dritë fuqishme. Nuk është si drita e nënjonit për nesh, që as çelçat, kur ka atë lloj drite, nuk i gjen dot. Aq dritë dobët që është. Sa që ka dritën e fortë, jo çelçat që i gjen, pa edhe vit në vogël të orës, kur i bien tapet, aq dritë e fortë është sa që e dallon. Sa më e madhe të jetë kjo dritë në zemër, aq më i mirë është dhe robi. Aq edhe më i mirë është njeriu.
Aq më të mira i ka ai raportet me Zotin dhe raportet me njerëzit. Dhe nuk lën kjo lloj drite asgjë që ta pengoj, ta prishi, ta rrethoj. E shpërthen çdo gjë, prish çdo gjë që mundohet të kapet me të. Punë të këqija dhe vepra të këqija, çdo të thot në gjuhën e zemrës, çfarë ndodh me zemrën? Kur bën njerëzit punë të këqija, bëhet një pikë e zezë, apo jo? Këto pikat e zezë apo shtunë, çfarë ndodh me zemrën? Zihet. Ky poçi me të vërtet mund të jetë 3500 volt, ama në qoftë se unë kam ndryme zift, bën dobi apo s'bën dobi? Duket aty që ka dritë, po s'bën dobi, apo jo? Ose po të vesh i gurë sipër, bën dobi apo s'bën dobi? S'bën dobi. Atëherë njeriu nuk del në jetën e tij, ose do të bëj keq ose është duke bëj mirë, ose është duke bërë diçka që quhet e lejuar, asnjëse. E mira të vënë një pikë të bardhë. E keqja të vënë një pikë të zezë, ndërsa asnjëse hiç, asgjë. Pauzë, abstinim. Atëherë, nëse ti nuk do të bësh të mira, çfarë do të bëj nefsi jot? Do të udhëzoj me botë këqija. E ke pa vetën tate kur je bosh, kur je i lirë? Nëse ti je i lirë dhe nuk angazhohesh me diçka, çfarë ndodh me ty? Nuk angazhohesh me diçka të mirë. Çfarë ndodh? Angazhohesh me diçka të keqe. Është natyrën e njeriut kjo punë. Është natyrën e njeriut. Ose do të angazhohesh me diçka të mirë, ose do të angazhohesh me diçka që është gabim. Është shumë e vështirë që njeriu të rrijë neutral, është shumë e vështirë. Mund të rrijë njeriu neutral kur ka shoqni e vëllezër në afër rreth për qark, s'bën as mirë as keq, po ama është neutral. Ama nëse është vetëm, absolutisht kjo është e rrezikshme. Të ruaj njeriu neutralitetin kur është vetëm, është shumë e rrezikshme. Në mund të ruaj njeriu neutralitetin duke qenë vetëm është arritje. Është mashallah tregues i fortë. Të ruaj neutralitetin kur është vetëm. Pse? Sepse nëse punon shejtani me njeriu, o punon kur është vetëm, ose punon asnjëherë tjetër. Po njeriu është gatuar që preket nga shikimet dhe dëgjimet e njerëzve dhe në momentin që këto mungojnë, ka mundësi që thotë hajtë se s'mshef njeri, punë e funit, bëj dhe i tobe e Zotin falë. Atëherë, ruje vetën tate, që mos bëhen pikat e zeza në zemër, se po është tungë të pikat e zeza, ersohet situata, dhe po ersu situata, nuk dihet pastaj se ku shkel. Të është ersin. Shkel diku edhe bëhesh pishmon për gjithë jetën. Veprat e mira, në gjuhën e fes dhe të besimit, do të thotë se besimtari nuk duhet të neglizhoj asgjë prej tyre sa herë që t'i jepet mundësia. Apo jo? Llogaritë t'i shkojmë pak larg ditën e gjykimit kur të dalim përpara Zotit. Kur dalim përpara Zotit, çfarë do të vihet në peshore ditën e gjykimit? Punë tonë. Peshorja ditë gjykimit do të ketë sa pjatanca? 2, s'ka 3, 2. 2. Në një pjatancë të peshores do të vendosen sevapët, punët e mira, dhe në pjatancën tjetër të peshores do të vendosen punët e këqija. Tja e kupton me fjalë që nëse del situata barazim, a ka të merë më të madhë për një jënë ditë një gjykimit që t'i dali situata barazim. Subhana, për të ke jetu 60 vjetë, ke jetu 50 vjetë, si s'ka borë për një subhana Allah. Logarit ka edhe një situatë më të mërshme sa kjo, që ta humësh për një të mirë. Se me dalë barazim i ke shpresat për në gjenet. Apo ja, do të rish për i kohë në Araf, ka e kodra mes gjenet dhe gjenemit, pas të mshira Allah do t'i fusi banor të Arafit ku? Në gjenet. Logaritë e si kur të ndodhi kjo tjetra, që ti ta humësh këtë punë për çfarë? Për një vepër të mirë. A ja vlen me humë për një vepër të mirë? Nuk ja vlen.
Një estagfirullah, një elhamdulillah, një la ilaha illallah, një Allahu Akbar, një subhanallahi wa bihamdihi, një la ilaha illallah wahdehu la sharika le, lehu l-mulku l-hamdu wa la kullu shay'in. Një buzëqeshje në fytyrën e muslimanit kur e ke taku. Kop, një buzëqeshje ta kishe, po prap buzëqeshje që t'ka ik, ti ke taku një jetë ndoshta me qindra mijëra musliman. Dhe ka harru buzëqeshjen në një rast caktuar, dhe për këtë buzëqeshje a kalshej, e pak ta gjithë situatët të shkonte, barazim, 50-50. Ti nuk i dhe shansin vetë status me dalë barazim, me hun për një. Një burë, tha pejgamberi sa sërëm, po ecë të rrugës. Qëfar tha? Duke ecë rrugës ishte i ferë aty. Tha të da largë këtë ferën, tha me vetën e vetë, nuk foli. Tha me vetën e vetë të da largë, tha këtë ferën nga rruga, që mos i pengoj vëllezërit e mi. Allahu thotë falenderoj për punën që bën ai dhe i dha xhenetin. Sa herë na jepet neve rastin ditë me largu ferrat nga rruga, se dha ato plerat që kemi ne ke pallati, më thonë ato konceptin e ferrës kanë, shariat, sepse dëmtojnë njerëzit. Sa herë pa na jepet neve mundësia në ditë me fitu xhenetin, e nuk e fitojmë, sepse themi, alhamdulillah, me plera, sepse me këta kanë ngel me fitu xhenetin unë. Me këta kanë ngel me fitu xhenetin? Ja, Allah, pastrimi i plerave, ta bojnë e tjetër, ta bojnë ato të bashkisa, ato e në xhenem, ato ta fitu në xhenetin e plena. Unë për vete e në regull, kjo është problem. Kjo është problem që aji që e thotë këtë fjallë nuk e kanë gjuhë sot mësimin në fillim të sotë. Se të kishë në gjuhë mësimin në fillim e kupton se kjo loj ndjesie dhe kjo loj lëvdate është problemi modë. Allahu na rujtë, Allahu na falë. Atëherë thotë, thotë për jomeni s.a.s. La tahqiran në minel ma'rufi shëja. Walau e në telka e kake bi wajhin hasen. Mos në mbleso për veprave të mira asgjë, prej punëve të mira, minel ma'ruf, fjallë ma'ruf, gjithë të thotë, diçka e mirë, mos në mblefso thotë, mos në mblefso. Sa që të takosh vllajën tënd me fytyrë të çelur, mos në mblefso. Pa e kupton ti do më thonë gjithë të thotë kjo në ato që quhet edukim shpirtëror për individin dhe për shoqërinë. Ti edukoj feja njerëzit, o vlezën, kemi të bëjmë me fej këtu, apo jo? Një fej që të edukon me qenë gjithë moni busqesh. Duke shpresuar shpërblim në Zotit. Logaritë si kur ne, si shoqëri muslimanësh, si komunitet besimtarësh, ta praktikoshim këtë synet pejgamberit sa sërem. Logaritë sa se vape humim ne, duke e lonë këtë synet, një. Dhe sa probleme ndodhin duke e lënë mas dorë këtë sunet. Dhe sa vujmë ne duke e lënë mas dorë këtë sunet, po, sepse është dhe psiqike kjo punë. Njëri i cili ushqen veten e tij me optimizëm, me buzëqeshje vazhdimisht dhe e dhuron atë e jep paraqitet i till, normalisht ky do të ndikojë për të përmirësuar në radh par psiqikisht veten e tij, po do të ndikojë mirë në gjendjen shpirtërore dhe psiqike të tjerëve. Se shaj tjetër mund të ketë i halli problem, kur të shef ty të buzqesh, është i detyrua dhe i me qesh. Ha? Kështu që, ndikon ajo, kjo quhet në gjuhën e psikologjisë pasiv, të menduarit pasiv. Një ju e bëndi qka, pa efektet i jep kur, i jep më pas, i jep më mrapa. A i ndoshta nuk ishte nërmen me qesh, po të pa ty të buzqesh, u kujtua dhe i të buzqeshi, ose ta ktheu fundja fundit, buzqeshin më buzqeshje. Po ky harrobi që kishte hall, takoi të parin e buzqeshi, takoi të dytin e buzqeshi, takoi të pestin e buzqeshi, takoi të 15-tin për musliman me buzqeshi. Dhe ky të gjithë u aktheu me buzqeshi, me buzqeshi, me buzqeshi. A nuk do të ndikojë kjo që edhe ky të dalin nga bota e problemit, problemi nga bota e hallit, stresit që e gazon, normalisht do të ndikojë. Nëse ky që ka hall dhe stres, çon ndërmend këtë hadith pejgamberit dhe thotë, "Kë musliman që takoi do të buzqesh sepse është sunet." Do të ndikoj kënë lecimin e halët dhe problemi ti, apo jo? Në mështë do të ndikoj.
Atëherë ne si musliman nuk duhet të ndërsim për veprat e mia. Ku ti jepet mundësia? Dhe ka raste që muslimanit i jepet mundësia çuditërisht, domethënë me dhunë. Dhe ajo që është më çuditshme sa kjo, se edhe në këtë rast që jepet mundësia me dhunë për të bërë diçka të mirë, ky prap çuditërisht tërhiqet. Duke nënvlefsuar kontributin e tij. Për shembull, u prishën shkallët e katit të parë atje në fund xhamisë. Apo dhe aty u bën një rrëmujë e madhe ku dëgjohen e tjerë e tjerë. Ky ishte një akt ku njeriu mund të kontribuonte për të fituar sevap. Për shembull, kishte shumë njerëz që as kanë parë, bile ka ndoshta në mesin e xhamatlive që akoma kujtojnë se ka shkallë atje në fund xhamisë. Për shembull, imami thot për ditë xhumaje do të kontribuojmë sot për filanin ose filanin që do të bëhen operacion. Dhe hyn muslimonin në xhami dhe del nga xhamia dhe nuk e hedh 100 lekësh për shembull. Po çfarë do të bëj 100 lekësh? Ky është problem pastaj. Problemi jot, ky nuk është problemi i Zotit. Ky 100 lekësh që ti nuk e hedh dhe të dha mundësia për ditë xhumaje me kontribu, nuk është problemi i Zotit, është problemi jot. Se ti ndoshta nga 1100 lekësh që ke në xhep dhe 100 lekë, ky 100 lekë mund të jetë më i vlefshëm tek Zoti sesa një i cili ka 50.000 euro në bank edhe jep 5.000 lek. Sepse ky 100 lekësh nga 1.100 lekësh që ti ke në xhep është 1/11 e pasurisë tate. Nërsa pra atë është ku dëgjon sa i bjerë 5.000 në 50.000 euro. Se kemi jo nidin këtu që të nabëjtë dëllogarin. E rëndësishme, pra është ka hasohet. Pra, se ta bëjë mërë sasem. Mos në vlefso prej veprave të mira, asgjë, mos në vlefso. Tha me i busjesh dikujt, mos në vlefso. Me i mush dikujt kohën, subhanallah. Ke shku ti ke pusi i pari, ose ke burimi i pari, edhe erdi një masteje. Pa, ka ven aty shonsa ty me bo vepër të mirë, ka. Liro e raun, futë dhe i për para, që problemi ka. I bëhet qefi. Vepër e mirë është, me futë gëzim në zemër në një muslimon, është mirë se vab. Apo jo? Ose e ke mushti për para, e ke mush kovën për vete që me liru ke ena jote, nuk e liru ke ena jote, e liru ke ena vlajt. I e ke ujti zemzemit, është njoni masteje, e mush dhe ja e pëti që ke mrapa. Mundësi për fitu se vab. Pra mos e në mlefso, mos tu i pachër. Mos tu i asi herë, pse se nuk dijet ku e merë njëriju dhe ku e fitat njëriju. Dhe ne kemi shembuj të habitshëm dhe çuditshëm në islam, hadith e kasa dush, që tregojnë se njerëzit e kanë fituar xhenetin për gjonat vogla nga njëherë. Amo, këta njerëz për pas të aboshin këto gjonat e vogla, kanë pas një njet, një qëllim, shumë të madhë në zemrat e tyne. Si puna ati, që hoqi ferën, amo, që thaj me vetën e vetë? E të tjera raste nuk duhet përmendim shembuj, sepse përmendja shembujve pastaj na han edhe kohën. Të bësh vepra të mira, normalisht nëse njëri do të jetë kaq i angazhuar në jetë, si më thon, dhe kaq vigjilent dhe i vëmendshëm në jetë, me fitu sa më shumë sevape, pra me bë sa më shumë vepra të mira. Çfarë tregon kjo? Nëse ta përkthejmë, çfarë tregon kjo? Kjo tregon vigjilencë. Kjo tregon se zemra është në rregull. Se çdo gjë mundot me përfitu për çdo situatë, për çdo lloj momenti. Kjo tregon se zemra është aktive, kjo tregon se zemra është e shëndosh, kjo tregon se zemra është e gjallë. Kjo tregon se ka jetë, punohet. Llogariti për shembull, nëse do thueshe që rruga e Kavajës nga fillimi deri në fund kanë të flori. Po do më thonë, këto florit janë në këshu, jëtë gjitha bashk, jëtë gjitha bashk, po janë në këshu, ndara. Këto është një, këto është një, këto janë 15 gram, këto janë 20 gram. Një ju i menqër, që do të bonde? Një ju i menqër, së kishte probleme, fillon? Së ka problem? 1 gram, 2 gram, 5 gram, 10 gram, 15 gram. Atë, që do të ditë dhe përfundimi? Një shumë, një sasi, goxha e knajshme. A më në qëpë se njërit të ta, ja, unë të një, oj, futëm, mos i futëm.
me poprimat vogla. Më tregon në një vend ku ka kile, 2 kile. Rri me shpresa i themin e këti. Inshallah. Para një javë, më tregon njoni. Njoni që shkonte me boj punë, se s'kishte mundësi, ishte keq fare. Edhe shkonte i shkreti, priste drunë malë. S'kishte mundësi, logaritë e ti më gjelash, keq ishte situata, mundësia ti e vetëm ishte me prej drunë malë. Edhe tu prej dite i drunë të modë, i hasë spata, në i zhurmë që diqme. Nëjse, e regulon kjo e pastron e regulon venin, edhe nuk gjeti shumë, gjeti a 5-6 kile. Edhe historia nuk mbaron me kaq. Ha? Atëherë besimtari kështu duhet të jetë vigjilent për të përfituar sa më shumë nga mundësitë dhe rastet që Zoti i jep në jetë për të bërë vepra të mira. Absolutisht, sepse është njësoj si florini në këtë botë që i mençurit nuk e neglizhon pse është pak. Vallaj, veprat e mira për Zotin janë më të rëndësishme se sa florini për Zotin. Janë më të rëndësishme se sa diamanti për Zotin. Sepse fundi i fundit, sado që të kesh florinë në këtë botë apo diamant, po shkove ke Allahu para Allahut, atë bën dobi për Zotin hiç. Sa milioner dhe miliarder dhe biliarder do të digjen xhenem, e s'do t'ju bëj dobi. Dhe do të jenë gatshëm kur dalin para Zotit, do Zot, çka kina pas në dynja ta japim vetëm na ruaj, na shpëto për xhenemit, do të thotë Zoti bashkë me të në xhenem, bashkë me të. Digjuni dhe piquni në xhenem, Allahu na ruaj për zjarrit të xhenemit. Angazhimi njeriu në vepra të mira, angazhimi i tij në vepra të mira, do thotë që ky njeri të jetë sabërli, të jetë i durueshëm. Pse njerëzit nuk bëjnë vepra të mira? Çfarë mungon njerëzve? Durimi. Po të ishin durueshëm, do të ishin vepër mirë. Jo, mungon durimi. Pse? Sepse njeriu është gatuar, kur është gatuar që kur e bën diçka ta përjetoj shpërblimin e saj. Për këtë arsye njerëzit bëjnë tregti për të fituar dhe në bazë të këtij fitimi pastaj blejnë dhe kështu zhvillohet jeta e tyre. Dhe çdo gjë në këtë botë zhvillohet mbi konceptin e interesit. Flas për sa i përket jetës së dynjas. Jeta e kësaj bote zhvillohet në bazë të interesit, absolutisht. Do të thoshte edhe në bazë të vlerave, po edhe në bazë vlerave, po flasim në përgjithësi në gjuhët dhe në mënyrën se si njerëzit e konceptojnë jetën, çdo gjë ngrihet mbi bazën e interesit. Madje dhe shumë prej vlerave funksionojnë në bazë të interesit. Mbaroi interesi ndryshon njeriu nga një njeri buzëqeshur ku dëgjon një njeri komplet tjetër. Pse se mbaroi interesi, pra çdo gjë ngrihet mbi bazën e interesit. Është natyrën, nuk është për të habitas, për të çudit. Edhe ne muslimanët kështu funksionojmë. Edhe ne muslimanë kur bëjmë veprat mia në bazë të interesit të bëjmë, apo jo? Edhe ne kur falemi ka interes mas faljes apo nuk ka interes? Ka interes. Vetëm se ky interes nuk është interes i prekshëm, është interes që pritet në botën tjetër. Kështu që nuk është për të çudit. Mirë, por në momentin që ti bën diçka dhe nuk merr shpërblimin për to ose nuk merr kompensimin për të, duhet kesh një interes shumë fuqishëm që mos marrin e shpërblimit në moment ty ta kompensoj me idenë se do të shpërblesh diku tjetër. Ky quhet durim, durimi për të bërë vepra të mira. Si puna e dikujt që e bën një tregti e cila është tregti jo e kohës dhe e runa të mallë pastaj kur të vi koha dhe momenti, a ka sens? Shkon ai në kin, në verë, blen mallë dimrash, mall dimri,
rroba ku dëgjon etj etj, dhe i vjen malli kur për shembull, i vjen në shtator. Ky faktikisht do të rrit presi sa do të prit presi edhe tetorin për shembull, dhe në dorë pastaj futet në treg fuqishëm për shembull. Ky është i zgjuar, nuk fitoi në moment, po fitoi kur? Fitoi mas 6 muajsh. Ky është del më i fort në treg se sa dikush që në dimër shkon blen mallat e dimrit ose rrobat e dimrit dhe i shet po ndimër. Apo nuk është kështu? Normalisht. Sepse ky do të blej më shtrejt. Në momentin që i blen më shtrejt do të thotë se edhe fitimi do të jetë më i pakët sepse nuk mund dalin mbi të tjerët në treg. Ndërsa ai që i ka blej herët ka duru, thot populli i duruari, fituari. Kështu është puna e besimtarit. A i me të vërtet bën punë të mira, gjokë këtu nuk merë, se dikush të orë i që shkollin gjemi sa e keni rogën. Jo, vallaj, s'ka asë i rogë asë i gjo. Ka shpërblim ke Zoti. Vallaj, vetëm ka Allahu. Kushtë di sa e marin rogën ato, kushtë di sa u japin aty në femrave që mbulohen, për Zotë në asë i gjo. Ato vujnë. Mund kemë në Facebook, këto ditë, për Zotin që s'ka Zot tjetër veç ti, mund të kem 7 e-maile që vinë nga motrat muslimane që nuk i lenë, ose familja me vush amin, ose burri me vush amin, për Zotin e modë, ndoshta e në 7 ose 8 e-maile vetëm këto 2 ditë, qa të bëjmë dhe cilë është ligji dhe gjykimi islamit, e tjerë, tjerë. Nuk ka rogë, nuk ka para për këtë punë, ka shpërblim në botën tjetër. Atëherë, një njëri i cili përkushtohet dhe bën vepra të mira, çfarë bën atë që ti bëj këto vepra të mira pa pas diçka konkrete që fiton? Besimi, sabri, durimi. Dhe durim kur e kemi përkthyer ne dikush, çfarë kemi thënë? Çdo të thotë durim. Vis. Çdo të thotë durim. Përveç buzëqeshjes, duhet përgjigje. Ku ta vejmë gishtin? Ti ndroje venin ka dushun, këtë i shkoj prap. Për hir të Zotit. Ti jesh i durushëm për hir të Zotit. Muezin. Çfarë thot durim? Po ta përkthejmë një gjuhë tjetër, çfarë thot? Po për gjithë të thot me pas sabër, gjithë të thot. Me qëfar e më poshtë? Përkushëm. Slejot me një mu shokën kër pytë mësusi. Atëherë me energji dhe me dritë, fiksojnë i këtë gjëllë lezën. Durim do të thot energji dhe dritë. Kjo është kuptimi i durimit. Pa e që ka durim, do të thotë se ky durim në shpirtin e ti, nëse da përkthejmë me gjuhë shkencore, do të thotë, ka energji të madhe pozitive dhe ka dritë. Ky është kuptimi i durimit. Atë sa më shumë vepra të mira, do të thotë se aq më shumë ka durim ky njeri për të bërë këto vepra të mira, se s'bën çdo kush vepra të mira. E ky durim do të thotë energji pozitive dhe dritë. Dhe kjo energji pozitive dhe dritë, çfarë bën? Me zemrën dhe me shpirtin e njerëzit, kur njeriu ka durim për të falë sabahun në rregull, për të falë sunetet në rregull, për të falë drekën në rregull, për të falë ikindin në rregull, për të falë akshomin në rregull, për të falë yatsin në rregull, për të lexuar Kur'an, për të agjëruar, për të dhënë sadaka, për të falë xhenaze, durimi i tij është vazhdimisht aktiv. Energji, mashallah sa të dush, dritë sa të dush, dhe kjo energji dhe dritë, çfarë bën me të brendshmen e tij? E pastron apo jo? E dlirëson apo jo? E regulon apo jo? Normalisht që po. E këthjellon? Normalisht që po. Dhe shumë biles. Atëherë sa më shumë vepra të mira, do të thotë se ka edhe më shumë durim, që do të thotë ka shumë energji dhe dritë, që do të thotë ka edhe më shumë dëlirësi dhe pastrim. Për këta është ju dhe efekti i veprave të mira në pastrim dhe në dëlirësi është esencial. Lusë Allahum që të naboj për njerëzë që اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين O Allah, o Zotë i gjithësisë, ne kërkojmë për teje na bësh të mundur që të jemi vepër mirë
O Allah na largo për punëve të këqija, o Allah na mundëso që t'i duam njerëzit pa interes, e nëse ti o Zot ke vendosur për dënuar një popull, na largo për ti në format dhe mënyra që ti di dhe dëshiro. Amin. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Falënderojmë Allahun xhalla xhelaluhu, mirësitë dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarat që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Dua ta mbyll temën time, ndonëse kjo është temë e gjerë dhe çdo pikë mund të kapësh dhe mund të shpjegosh, domethënë, me tre gjëra që mendoj se duhet të jenë dhe si një përmbyllje e temës së sotme. Një, nëse flasim për veprat mira, mos harro se në krye të veprave të mira që ndrojnë veprat e mira të zemrës. Ne jemi mësuar të kuptojmë me fjalën veprat mira namazin, agjërimin, zekatin e tjerë e tjerë. Faktikisht, është një kapitull i rëndësishëm në veprat e mira që quhet veprat e mira që duhet të bëjë zemra e besimtarit. Ashtu siç bën trupi rukun, namazin, lexon Kur'anin, dhikrin me gojë, janë disa vepra të mira që quhen veprat e mira të zemrës ose punët e zemrës. Punët e zemrës nuk duhen neglizhuar, sepse motorina është zemra. Nëse ajo punon në rregull, po nuk mjafton vetëm puna e saj në rregull, edhe ajo duhet të ketë elementet e veta me të cilën mban veten e vet. Dhe punët e zemrës, mund të përmendim disa prej tyre, sinqeriteti, është punë zemre. Tawakuli, mbështetja në Allahun, është punë zemre. Yaqini, siguria, është punë zemre. El mehabbe, dashuria, është punë zemre. El bugd, urrejtja, është punë zemre. Janë shumë punë zemre që ti duhet të angazhosh zemrën tënde me punë zemre. Sepse po nuk e vunën punë zemrën me punët e zemrës, kjo do të çojë në një dallim mes të dukshmes dhe zemrës, dhe vendoset mes ty në një perde e akullt, e cila e çon njeriu në një moment të pa llogaritur, e çon njeriu në një devijacion, në një devijim, në një humbje, në një problem shumë të madh. Pse? Sepse nuk kanë ecur të koordinuara punët e zemrës me punët e kujt, me punët e trupit. Po është bërë dallim i madh mes tyre. Më mirë të jenë punët e zemrës në rregull dhe më pak punët e trupit, sesa të jenë më shumë punët e trupit dhe punët e zemrës më pak. Dhe më mirë kush do të ishte? Më mirë do të ishte që të kishte ekuilibrim mes tyre. Amon nëse bëhet një diferencë e madhe mes punëve të zemrës, vetë zemrës dhe punëve të trupit, vetë punët e trupit, atëherë problem do të jetë. Për këtë arsye mos neglizho punët e zemrës. Angazhoje vazhdimisht zemrën tënde me kontroll të vazhdueshëm, ashtu siç kontrollon pronari i automjetit motorin e makinës vazhdimisht për ta parë se nëse ka ndonjë problem apo diçka, sepse edhe nëse në pamjet jashtë në duket që makina ecë mirë, nëse ka probleme me motorin, ja jep në një moment kur është duke u kthyer nga Gjermania për shembull. Dy kushtoj rëndësi punëve të mira që janë më të rëndësishmet dhe më të voliqshmet. Që do të punë të mira ka shumë, apo jo? Me përëndë disa punë të mira që janë shumë me peshë se sa shumë të tjera. Ne thamë për shumë nëse rrugë e kavajës do të kishte shumë flërim, për ti e sigurt se anë nga isti njëshi është se puna ati që kështë gjithë 6 kg flori për shembull. Ti ato do të angazhosh me 100 gramshat, me 200 gramshat të rrugës? Do angazhosh apo jo? Se shkoj te dikush tjetër përpara te atje. Ti çfarë bësh? Shkoj era atje, merr atë 500 kg dhe 6 kg pastaj bubrojsh prap, çfarë problemi ka? Kështu që angazhohu me ato që janë më të rëndësishme. Për shembull, kush është prej më të rëndësishmeve?
Përsëritja sa më shpesh e deklaratës së monoteizmit. La ilaha illallahu wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Kjo është gjë prej veprave më të mira që mund bëjë njeriu gjatë ditës. Për shembull namazi, për shembull duaja, për shembull agjërimi, për shembull dhikri, për shembull sadakaja e kështu me radhë. Pra jipi dhe kushtoj shumë rëndësi atyre që janë me peshë më të madhe, sepse janë e verdis me pa ndonjëherë edhe peshën e gjërave, se është e njëta kohë që në të njëjtën të kohë ti mund të fitosh shumë, po mund të fitosh edhe diçka, po ajo faktikisht nuk është shumë. E treta dhe e fundit. Nëse flasim për vepra të mira, nëse flasim për punë të mira, do të thot angazhim, angazhim total. Angazhim total, që do të thot, syt kanë listën e punëve të mira që mund bëjnë, si shkanë dhe listën e punëve të këqija të cilat nuk duhet i bëjnë. Atëherë syt e tuaj angazhoj me të mira, se po nuk e angazhove me të mira, do të angazhove me çfarë? Me FBI-n, do të angazhohen me internetin, do të angazhohen me televizorin apo me diçka tjetër, ose me shoqjet e klasës. Qose nuk e angazhon me të mira, do të automatikisht, se gjumë s'ke për të fletë në klasë, për shembull. Se angazhoj me të mira, lexo, merru me lexim, merru me studim, shfrytëzoj kohën e lirë. Sytë kanë punët e tyre dhe urdhresat që duhet të realizojnë dhe ndalesat për cilave duhet të ruhen. Veshët e njëta gjë, kanë punët e mia që duhet bëjnë, po edhe punët e këqija që duhet ndalohen. Ata e angazhoj, se nëse nuk e angazhon, ata automatikisht do të angazhohen me diçka që nuk është e mirë. Gjuha, nëse nuk e angazhon me punë të mira, me dhikr, me përmendje, me davet e ku dëgjon e tjerë e tjerë, atë ajo do të angazhohet me diçka që ose të qit me durë në xhepa, sfito gjë, gjithë ditën e në fund fare zero fitimi, ose thjesht e kështu, hajde, pa e bëshim halal, pa e zakonisht nuk shkon ke kjo, pa shkon ke kush, ke ngarkimi, bo mua bet për këte, si pa e një për atë tjetrin, si pa e një për atë tjetrin, e bëse futët edhe filoni, po edhe i momi filon dit, e ke përësysh, jo po edhe filon hoxha, e ke përësysh, kalon me fjallë, kalon, kush bëhet se bet, gjitha gjuha. Dorën, për nuk angazhohen të mija, dhe të angazhohet me diçka tjetër, që osë do të nxjerri me durë në gjepa, dhe jo, thjesht, jek e jek, 24 orë, ose 12 orë, ose 8 orë, dhe ti del 0, po angazhove me të mirë, atëherë do të japi mirë, ose do të angazhohet me të keqë. Po kështu dhe komët, duhet të angazhu me të mirë, me vajtjen xhami, në vajtjen ato vene ku përmenet Zoti e tjere, ose për ndryshe, do të orientojnë diku tjetër. Se të orientojshin të këhalali, s'ka problem, pak të në fund e fundit një ju kështu tham edhe epshi i njeriu. Nëse nuk angazhohet për të mirë, do ta tërheqë njeriu nga e keqja. Absolutisht nuk ka njeriu o këtej. Ka në vetë veten e tij botën e angjëllore dhe ka në vetë veten e tij botën kafshërore, çelëndore, ishte ka djallëzore, mirë. Tha se the lëndore, se lëndore. Lëndore është gjuhë, mashallah. Atëherë, po se angazhove, do të angazhove, për këta është të pejgamberi edhe me grunë tate, tha, ku shkon në krevat, ta jep Zoti, se vabë dhe se të ka. Pse se e ka angazhu në të mirë? Ose për ndryshe, problem pas të, do të vujshë.
Barku, o do të angazhosh me të mirë, o do të angazhosh me të keqe. Kush është angazhimi i barkut me të mirë? Dhe kush është angazhimi i barkut me të keqe? Halal dhe harami, mashallah. Po sa angazhove me halal, me që do të angazhohet? Haram. Atër angazhimi i gjithë se cilës gjymtyr me punët e veta të bënë ty që të mbushësh programin tatë me punë të mira. Lusë Allahun, gjellë gjellaru hu, që të na fali edhe të na mëshiroj të gjithve pa përjashtim. Amin. Subhanak Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahu yushfi bi rahmatihi. Assalamu alaykum.